Vetëm me skemën korruptive të inceneratorve, Edirama u ka marë shqiptarve 27 milion euro, duke i futur ato në gjepat e Klodian Zotos, bashkëpuntorit të Arbena Metajt dhe administrator në tre inceneratorët. Ajo që e bënë dhe më skandaloze këtë skem gjigante vjedhe, është fakti si inceneratorët paguhen miliona euro gjithë do vitë me gjithë se dy prej styre asë nuk egzistojnë. Si pas kontratës korruptive të firmosu nga i dirama, inceneratori fantazëm i firit ka marrë deri tani 18 milion euro, ndërsa i tiranës 14 milion euro. Këto të fundit, asë nuk dihet në gjepat të kuj përfundojnë zyrtaresht. Pas i kompanija është regjistruar në parajs fiskale dhe pronari vetëm është i panjohur. 27 milion euro të vjedhra minceratorët fantazë dhe të pakten 8.5 milion euro vetëm nga koncesioni i qekapi që do në cuam dje, ja një e male që në vend që të investohen për shqiptarët, i shkojnë një grushti politikanës dhe oligarkës të korruptuar. Pasurimi i paliqëm është prioriteti absoluti e diramës dhe mënyra vetme për të mbajtur pushtetin e ti të paliqëm që t'japin fund kësaj krize, duhet shbërë pushtet i paliqëm i diramës. Antidoti i vetën për këtë virus janë zgjedhjet e lirat të ndeshme që do t'japin vëndit një qeveri e cila u shërbend qytetarve duke njësur me anullimin e koncesionet dhe PPP-ve korruptive si ky incineratorve.